Një trup i pajetur gjetur nga peshkatarët në brigjet Adriatikut në Durrës. Më datën 9/11/2019, rreth orës 6:30, në lagjen numër 15, Durrës, në vendin e quajtur Bishpall, në det rreth 8.5 milje lart bregut, nga një peshkareç është gjetur një trup njeriu i dekompozuar. Bën të ditur në njoftimin e saj zyrtar, Drejtoria Vendore e Policisë Durrës. Trupi pa jetë është gjetur nga peshkareçja Primo gjatë kthimit nga gjuetia peshkut. Peshkatarët e kanë imbarkuar dhe kanë sjellë në port dhe më pas është dërguar në morgë. Nga kqyrja paraprake nuk janë zbuluar shenja dhune. Sipas të dhënave, trupi i viktimës është dekompozuar pasi duhet të ketë kohë në det, ndërsa dyshohet se i përket një femre. Grupi hetimor po punon për identifikimin e kufomës dhe sqarimin e rrethanave të ngjarjes, por përcaktimi të dhënave është i vështirë për shkak të dëmtimit dhe përzierjes me mbeturinë ambientore.